Nuk kanë aq frikë për meje. Ha, po tash ka mundësin, pak freskona, kjo mbramje. Dhe këtu e kanë rahatin e vetë, këtu e kalojnë mbramin, dhe unë do t'jem për pak kohë këtu, me nilgencët. Që pra? Tani janë qetësim, këto janë të rejat që kanë lind këtë vit, dhe janë rritur shembull. Të janë mësu me popullin, të janë mësu shembull me masën, me njerëz, nuk kanë frikë. Që, shembull këtu e kalojnë natën, këtu e kalojnë natën dhe shi shqipet, te më tani janë të lira prej me. Ato nështë jetojnë atë anej, unë jam këndej. Dhe unë i pa me shumë fantastike që shqipet që më shtyllat që janë të gujuara, që janë gujuar në portin, këtu në portin në Ludwigshafen, si të pak inzër të është pegëllur, dhe pak më në të është një orë, ku bëhet mbatja e thellësisë së lumit. Në një klasike, dikun e kemi, mendoj se kemi 2 metra thellësinë e lumit.